Kushesh? Po është Besmeu. Thua je ti. Normalisht shoro e themus. Një djallë që shumë përqenë në fakte. Me përtet e meriton qëmimin Besmeu i këti festivali. Berkani! Bravo, duan përgjitje. Urime, Berkan. I respekt veçan për Gjilanin, që kaluj shumë mirë gjithmonë këtu. Duar trukitje për vendin që u knasëm sot e fërë. Urime pavarësin gjithë. Kësha të uroj. Nga Gjilanin, duar trukitje për Berkanin. E kisha knasin që isha në këtë festival sot të këtu. Dhe posa qërisht një për sukses, do me thonë një për një knaci që deshta t'ja uroj Zot Rizikos televizionin i Riziko TV, lutem një duar tërkitje. Dhe këngën deshta t'ja kushtoj gjithë nanave në bot, që e thash mama mia, du t'im bështetim vajzat e tyra ma shumë se ndih mama e madhë është nana. Pas është të bëjë.